Infekcion, sëmundje ngjitëse, murtaj. Në përballjen me sëmundjet vdekjeprurëse ndonjëherë mundësit janë të vrasësh ose të kurosh. Infekcionet në përgjithësi vrasin më shumë njerëz se çdo sëmundje tjetër. Gjatë 30 viteve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi patur 30 sëmundje të reja ngjitëse që nuk i njihni më parë. Sëmundjet e tmerrshme mund të shkatërrojnë ende njerëzit, ndërsa infeksionet të reja shfaqen gjatë gjithë kohës. Do t'ishte njësoj si kur të ndizje një shkrepse në mes të një magazine me fuqi nafte. Do t'je diçka e madhe. Nuk e kupton nëse e përshkrua në një mënyrë tjetër. Lodhja e njerëzimit me infeksionet është si një vallëzim. Ndonjëherë na hedhim një hap të madh përpara. Ndonjëherë ngatrohemi me këmbët tona. Lufta jonë me sëmundjet ngjitëse është historia e një shkencë të zgjuar dhe fati të verbër. Një histori tmerri dhe shpresë. Kjo është një histori që Michael Parmenteri e di shumë mirë. Michael ishte i infektuar nga murtaja e ditëve moderne. Mu duk si një dënim me vdekje. Doktori më priti në spitale dhe më tha se gjërat do të bëshin më keq. Dhe ky ishte lajmi mirë. Gjithçka ndodhi me njëherë dhe u diagnostikova me HIV. Atë ditë gjendesha në pavionin e SIDS, duke menduar se do të vdisja. Çdo infeksion mund të bëhet murtaj, nëse zë shumë njerëz dhe nëse shumë prej tyre vdesin. Vetëm gjatë një brezi, HIV ka arritur këtë status në Afrikën e Jugut. Këtu varfëria dhe ignoranca e kanë ndihmuar këtë sëmundje të përhapet në komunitet. Por problemet nuk mbarojnë këtu. Pavarësisht provave, shumë njerëz këtu nuk besojnë se virusi HIV shkakton sëmundjen e SIDS. Ka njerëz që besojnë se ky është një mallkim që ka ardhur në Afrikë për të shkatruar rinin tonë. Në këtë periudhë këtu në Afrikën e Jugut, po përgatisin çdo fëmijë që të jetë i gatshëm të përballet me vdekjen në çdo fazë të jetës së tij. Në Afrikë HIV-i po i jep formë të re popullsisë së një kontinenti, ashtu si që bënte sheku i më parë murtaja në Europë dhe Azi. Virusi HIV përhapet përmes lëndjeve trupore, kështu që mund t'i shmangesh. Por imaginoni një infekcion vdekjeprurës që të kërkon, si që bëri vdekja e zezë në shekullin e 14. Murtaja bubonike u përhap nga mintët e njerëzit dhe ndërmjetësi në këtë situatë vdekjeprurëse ishte pleshti i minjve. Simptomat ishin të tmerrshme. Gunga të zeza, sa një vespule, dilni rreth qafës, sqetullave edhe ijeve. Pastaj vinte edhe pjesa vërtet e pakëndshme, ethet, deliri edhe vdekja. Në vitin 1665, murtaja e madhe goditi Londrën. Më shumë se 75.000 njerëz vdiqën. 1/6 e popullsisë së qytetit. Edhe gjaku blu i fisnikëve ishte i shishëm për pleshtat. Kështu që mbreti me mençuri u tërhoq në fshat. Në atë kohë në shumë qytete angleze të vdekurit ishin më shumë se të gjallët. Murtaja shkoi në fshatin e Ermit me anë të një grumbulli rrobash të dorës së dytë. Rrobat përdorura që vinin nga ferri. Brenda pak ditësh, fshatarët po vdisnin në masë. Pas vdekjes së 20 personave brenda një muaji, dy famullitarët vendosën se duhet të bënin diçka. Ata zhvilluan një mbledhje të vogël dhe vendosën që të izolonin fshatin. Ky ishte një akt i jashtëzakonshëm trimërie, me asnjë kur të mundshme. Ata po firmosnin dënimin e tyre me vdekje. Sot askush nuk del nga fshati Ernit pa dëgjuar historinë e dy të dashuruarve të pafat, Emmet nga Erni
dhe Rolandi, i fejuar i saj, nga një fshat aty pranë. Ai vinte në këmbë nga fshati i tij deri te punishti e poçarit dhe aty fliste me Emetin që qëndronte matan fushës. Por një nat ajo nuk ishte aty. Ai erdhi disa netë rrjesht, por ajo vazhdonte të mos shfaqej. Pas murtajes, ai u kthye në fshat dhe zbuloi se ajo dhe nëna e saj kishin vdekur që të dyja. Historia e murtajes nuk mbaron këtu. Tani ne mund ta kurojmë. Por infeksioni vrasës që masakroi Europën dhe Azinë është ende këtu. Ata ketrat e vegjël dhe simpatik që vrapojnë në përparqet natyrore të Amerikës janë të mbushur me pleshta murtaje. Në ditët e sotme, kjo sëmundje monitorohet me kujdes. Nëse dikush do ta kishte kuptuar më shpejt se insektet përhapnin infeksione, do të kishim shpëtuar mira jetë përgjatë shekujve. Nga të gjithë të vdekurit në botë të cilët ndruan jetë për një shkak apo një tjetër, gjysma prej tyre humbi jetën si pasojë e infeksioneve të transmetuara nga mushkonjat. Kjo mushkonjë quhet Aedes, ajo u përshtat për të jetuar në fshatra me njerëzit, pranë burimeve të tyre të ujit. Tani ajo është mushkonja më e rëndësishme në botë, pasi shpërndan shumë sëmundje në zona shumë të mëdha. Edhe ambicjet koloniale të Amerikës u ndaluan kur ushtria e saj u përball me ethet e verdha. Ethet e verdha. Ethet e verdha. Ethet e verdha. Unë jam i sëmurë. Simptomat klinike janë ethe të forta, dhimbje kurrizi dhe ndjesia që nuk ngrihesh dot nga vendi. Pastaj nis hemorragjia e brendshme. Ka hemorragji në lëkure, më pas sëmurët nisin të vjedhin gjak. Kjo sëmundje ndryshon gjakun, kështu që vjellja me ngjyrë të errët ishte emri tjetër i etheve të verdha, vomito negro. Kjo sëmundje pllakosi jugun e Shteteve të Bashkuara deri në vitet 1900. Ethet e verdha thuajse ndalën plotësisht ndërtimin e kanalit të Panamas në fund të viteve 1880. Punëtorët largoheshin në panik nga vendi i punës ndërsa vdekjet shtoheshin. Doktor Walter Reedy sugjeroi se këtë sëmundje e sillnin mushkonjat, por e vetmja mënyrë për të testuar këtë teori ishte me vullnetar njerëzor. Kemi ardhur vullnetar. Burra e dini rrezikun. Zotëri ju nderoj. Nuk është çudi që u deshën vite për këtë. Disa burra trima u ekspozuan ndaj mushkonjave që ishin ushqyer me njerëz të infektuar. Ata të gjithë u infektuan me ethet e verdha dhe teoria e Reedit u vërtetua. Tani sëmundja mund të parandalohej. Mushkonjat transmetojnë edhe një sëmundje tjetër që vret deri në 3 milion njerëz në vit. Malarien. Parazitet e malarjes pushtojnë qelizat e gjakut dhe riprodhohen brenda tyre. Qelizat vdesin të dërmuara, duke lëshuar miliona kopje të parazitit. Këto shkaktojnë të dridhurat e befta, të forta dhe djersët e ftohta të malarjes. Nëse mendoni se malaria është vetëm sëmundje tropikale, harrojeni. Dikur ajo u përhap në të gjithë Europën. Unë vi nga jugu i Anglisë dhe atje kishte një mënyrë tradicionale për të kuruar malarien. Nëse ishe një fermer i bregut të detit ku malaria ishte sëmundje tipike, atëherë duhet të shkoje në veri, në male, dhe të merrje një nuse nga atje. Pastaj, duhej të bëje sa më shumë fëmijë me të para se të vdiste, dhe më pas të shkoje dhe të merrje një nuse tjetër. Deri kohët e fundit i vetmi ilaç që mund të lehtësonte efektet e malarjes ishte kinina. Kinina gjendet vetëm te lëkura e pemëve Chinchona. Dhe i vetmi vend ku këto pemë rriteshin ishin malet e Perus. Një rënje këtyre pemëve u sol fshehur azi në Londër. Ajo u rrit me sukses në kopshtet Kew. Dhe pa kaluar shumë kohë, kopjet e saj kontrabandoheshin në të gjithë botën. Kjo do thoshte se tani europianët mund të kërkonin aventurë në vende tropikale. Kishte ardhur koha e ndërtimit të një perandorie. Shumë shpejt shija e hidhur e kininës u bë shumë e njohur, sidomos e përzier me gjin. Kinina është ajo shija e hidhur që gjendet në ujin mineral.
për zgjedhja e eksploruesve të tropikut. Gëzuar. Gjatë viteve 1950-60 u duk sikur më në fund arritëm ta mundnim mushkonjën vrasëse. Por ajo u kthye sërish bashkë me pasagjerin e saj vdekje prurës, malarien. Sikur kjo të mos mjaftonte, vetë paraziti malarjes ka nisur të rezistojë ilaçeve, duke bërë gjetjen e një kure edhe më të vështirë. Zgjidhjet e reja mund të gjenden në ato vende ku malaria ka goditur fort. Në Afrikë, njerëzit janë përballur me të që në agim të kohëve. Është llogaritur se nga 70 deri në 150 milion njerëz infektohen nga malaria çdo vit dhe 1 milion prej tyre vdesin në Afrikë. Shumë prej tyre janë fëmijë nën moshën 5 vjeçare. Unë jam infektuar disa herë nga malaria gjatë fëmirisime, deri edhe në 6 herë në vit. Por herën e fundit që u smura, për pak sa nuk vdiqja. Befas një orit e shëruesve tradicional afrikan po përdoren gjithnjë më shumë, ndërsa ne po kërkojmë përgjigje të reja nga njerëzit e moshuar. Bimët tradicionale ose mjekësore përfaqësojnë një burim vërtet të shumëllojshëm ilaçesh të mundshme. Kemi shumë informacione mbi bimët që duhen përdorur dhe për cilën gjendje të pacientit. Kështu që mendojmë se kemi një burim të madh ilaçesh të mundshme. Por nuk kemi gjetur vetëm kura në vendet ekzotike. Aty kemi gjetur edhe infeksione vrasëse. Sëmundje kaq të tmerrshme sa i kthejnë viktimat e tyre në të vdekur të gjallë. Përgjatë historisë është parë se infeksionet janë kaq të tmerrshme sa i shpërfytyrojnë viktimat e tyre në disa mënyra. Ky është tmerri i sifilizit. Shumë poshtë Spitalfieldsit, tregu të vjetër të frutave në Londër, arkeologët kanë gjetur varin më të madh masiv që është zbuluar ndonjëherë, më shumë se 10.000 skelete. Mes tyre ata zbuluan një faqe të humbur të historisë së kësaj sëmundjeje të vjetër dhe të frikshme. Nuk e dinim se çfarë do të gjenim këtu. Zbuluam gropa masive dhe qindra prej tyre kishin nga 30, 40 apo edhe 50 njerëz të varrosur brenda. Shkencëtarët u habitën kur zbuluan se sa i përhapur te kockat ishte sifilizi. Nuk prisnim të gjenim rastet shumëta me sifiliz, mbase një ose dy, sepse bëhet fjalë për një spital mesjetar, por fakti që gjetëm mbi 30 është domethënës. Shumë prej këtyre njerëzve vdiqën para se Kolombi të nisej për të zbuluar Amerikën. Pra, sivilizi nuk mund të ketë ardhur nga bota e re përmes ekspeditave të tij, siç pretendonin shumë historianë. Duket se kjo sëmundje dërmonte prej kohësh Europën. Edhe fëmijët ishin infektuar. Gjetëm skeletin e një djali 10 vjeçar me sifiliz të shkallës së tretë. Kjo është kocka e kërcirit dhe duhet ketë këtë diametër. Kjo zona këtu s'është e infektuar, por kocka është zgjeruar shumë dhe dëmtimet nga sëmundja janë të qarta. Ky fëmijë duhet ketë pasur dhimbje të tmerrshme. Maskat e vdekjes së shekullit të 18 të japin një ide sa e neveritshme ishte kjo sëmundje. Përshkrimet e këtyre rasteve të para të sifilizit janë të frikshme për të çdo logjike. Sëmundje të tmerrshme lëkure, shpërthime të tmerrshme puçërash, gryerje e mishit, probleme gastrointestinale, madje edhe çmenduri. Sëmundja kishte çdo shenjë të mundshme të një sistemi të infektuar. Viktimat e sifilizit shmangeshin dhe izoloheshin. Por nga të gjitha epidemit, asnjë nuk ka trembur apo neveritur më shumë se sa lebra. Mishi dëmtuarit të sëmurëve me lebër i bënte të dukeshin si kufoma. Në shekullin e 13 ata detyroheshin të qëndronin në këmbë në një varë të hapur ndërsa shpalleshin zyrtarisht të vdekur. Ky ritual mizor njihej si mesha e ndarjes. No.
Qindra vjet më vonë, gjërat nuk kanë ndryshuar shumë. Pas një kur të disponushme, një mjegull frike dhe bestytnie rrethon epideminë moderne, HIV-in. Njerëzit janë të guximshëm dhe tregojnë që kanë këtë sëmundje, mund të vuajnë nga pasojat e zemërimit të të afërmve të tyre. Ata viktimizohen në komunitet dhe presin të sulmohen nga dita në ditë, mund të vriten apo qëllohen nga momenti në moment. Kur Mary dhe nipi saj treguan se ishin të sëmurë me sida, ata përjetuan një mesh ndarje të kohëve moderne. Ajo u përzu nga familia dhe komuniteti saj, si dhe humbi punën. Ndihem e lirë të them se jam e infektuar me HIV. Nuk kam asnjë problem me këtë, por prej kohësh nuk i tregoj më askujt. I tregova një shoqesime në punë, ajo i tregoi të gjithë të tjerëve, përfshirë menaxherin, dhe tani jam pa punë për këtë arsye. Por frika dhe ignoranca nuk kufizohen vetëm në vendet e botës së tretë. Në Australi të gjitha shkollat e zonës nuk pranonin të merrnin një vajzë të vogël që u infektua me HIV nga një transfuzion gjaku në vitin 1982. Eve Van Grafhorsti dhe familje saj u detyruan të braktisnin vendin. Në vendin e saj të ri në Zelandën e Re, ajo u bë një simbol i luftës kundër paragjykimit që ndeshin pacientët me HIV. Kur Michael Parmenteri u diagnostikua me HIV, ai u përball me të njëjtin paragjykim, por refuzoi ta duronte. Që në fillim vendosa se nuk isha ndërmend ta fshihja statusin tim si i sëmurë me HIV. Kjo ndodhi pak kohë pasi Fred Mercury dhe Rudolf Murejev mohuan faktin që kishin SIDA deri në momentet e fundit. Për mendimin tim, kjo kontribuoi në paranojën e SIDA-s, kështu që mora një vendim të ndërgjeshëm që t'i tregoja njerëzve se kisha HIV. Unë jepja mësim aerobie dhe ndjeva se ishte përgjegjësia ime t'i thosha nxënësve për këtë. Unë kam HIV dhe do t'ju jap mësim këtë të shtunë. Duke bërë kështu nuk i lija rrugdalje dhe në fakt duhet të them se nuk kam pasur reagime negative për shkak të HIV-it. Sipas shkencëtarëve të Universitetit Pasteur në Paris, HIV-i nuk ka asgjë të mbinatyrshme. Është thjesht një tjetër virus, një tjetër gjë gjëz për të zgjidhur. Ata ishin të parët që izoluan virusin HIV dhe tani po zbulojnë sekretet e tij. Nëse kuptojmë më mirë se si funksionon, atëherë do të gjejmë dobësitë e tij. Mund të gjejmë një mënyrë për të krijuar një ilaç të ri që nuk e kishim menduar më parë. Nëse mund të vrasësh virusin, mund të kurosh sëmundjen. Ky është misioni i studiuesit doktor David Ho. HIV-i shpëton duke ndryshuar vazhdimisht, kështu që po e sulmon njëkohësisht nga shumë drejtime. HIV-i ka aftësinë për të ndryshuar. Nëse i jep një ilaç të caktuar, ai do të psojë disa ndryshime për t'i shpëtuar këtë ilaç. Por ndërsa i bën këtë, ne mund të sulmojmë me një ilaç të dytë që do t'i kërkojë virusit një tjetër mutacion për të shpëtuar. Kemi vënë re se nëse përdor 3 apo 4 ilaçe, virusi duhet të gjejë një rrugë për të ndryshuar njëkohësisht në vende të ndryshme. If you start to use 3 or 4, the virus has to find a way to mutate at multiple sites simultaneously. Doktor Ho dhe ekipi i tij kanë krijuar ilaçin më të suksesshëm deri tani kundër virusit HIV, penguesit e proteazës. Këto nuk e lejojnë virusin të riprodhohet. And to see people who kur shoh njerëzit që mendonin se do të vdisnin, të kthehen në punë, të rifillojnë shëndetin dhe të nisin të mendojnë për një shtëpi të re dhe të bëjnë plane afatgjata, sigurisht që lumturohesh dhe ndihesh mirë. Piva një nga kokteilet që përbëheshin nga penguesit e proteazës dhe kjo më ndryshoi jetën në rënjësisht. Ishte njësoj si të kthehesh nga varri.
Mu rikthye energjia, forca fizike dhe në një farë mënyre edhe vullneti im u rigjenerua. U ktheva në palestër dhe po sfidoja humbjen e jashtëzakonshme që kisha kaluar. Për hidhin nuk ka ende kur, por Michael ishte me fat. A jeton në një vend që mund të përballoj financiarisht 10 pilulat që i duhen çdo ditë për të qëndruar gjallë. Përthuese nuk ka fare shpresë për njerëzit e botës së tretë. Ata kanë vetëm shërbimet mjekësore bazë, dhe nuk mbetet asnjë fond për ilaçe të shtrenjta si ato që konsumon Michaeli. I kuptuar pak dhe i kuruar akoma më pak, HIV-i po dërmon njerëzit në Afrikë. Brezi i ri që kemi parasyve, fëmijët nga 0 në 5 vjeç, po vdesin nga sida, sepse kanë lindur nga prindër pozitiv ndaj virusit HIV. Kemi një boshllëk mes brezave, do të kemi njerëz shumë të vjetër dhe shumë të rinj, por asgjë mes tyre. HIV-i po bëhet një murtaj më madhe se çdo gjë tjetër që kanë parë afrikanët më parë. Me milionet infektuar dhe shumë pak para për ilaçe. Masat e vetme këtu janë predikimet për seksin e sigurt dhe këngët e shpresës. HIV u shëndrua në pandemi në më pak se 20 vjet edhe vazhdon të përkeqësohet. Vetëm vitin e shkuar vdiqën 3 milion njerëz, më shumë se sa nga tuberkulozi apo malaria. Por problemi i vërtet me HIV-in është se vazhdon të fitoj teren shumë më shpejt se sa tuberkulozi apo malaria. Dhe kjo është epidemia e shekullit. Çdo infeksion mund të jetë epidemia finale nëse nuk e di se çfarë ka shkaktuar. Përgjatë epokave kjo ignorancë i ka kushtuar jetën milione njerëzve dhe kanë zirë në dritë disa kura vërtet të çuditshme. Edhe në shoqërit më të përparuara, beteja kundër infeksioneve vrasëse ka qenë një luftë për njohuri. Fatkeqësisht, romakët kuptuan shumë pak dhe nuk patën shansë të gjenin një kurë. Akoma më i rënd ishte fakti se ata ishin shumë bindës. Kryemjeku i tyre ishte Galeni. A i mendonte se sëmundjet shkaktoheshin nga çekuilibrimi i asaj që a i quante 4 lëngjet e trupit. Gjaku, gëlbaza, lëngjet e verdha dhe të zezat të tëmthit. A i mendonte se mënyra me mirë për të shëruar ishte derdhja e gjakut, ose të vjellat përmes lavazheve të stomakut. Kjo teori e paprovuar nuk u vunë dyshim për 1200 vjetët e ardhshëm. Një tjetër ide e gaburi ishte se errat e këqija shkaktonin infekcion. Disa njerëz në Peru ende e besojnë këtë. Ata përdorin lutjet dhe barrat me aromë të fuqishme për të luftuar këtë. Lidhja me serës së keqe dhe sëmundjeve është e vërtetë, vetëm se ata e kishin kuptuar mbrapsht. Sëmundjet shkaktojnë kutërbim edhe jo e kundërta. Por për shekuj me radhë problemi ishte se askush nuk mund të shihte se çfarë i shkaktonte infeksionet. Këtu në qytetin Delft në Holland, Anton van Leeuwenhoek po pastron një lendë të vogël. Për ta patur më të lehtë, ai e montoi në këtë mbajtje të improvisuar dhe kështu shpiku mikroskopin e parë. Problemi u zgjidh në vitin 1670 nga një shpikës holandez. Ato që pa, ai quajti animakula. Por çuditërisht, askush nuk bëri lidhjen mes këtyre animakulave dhe sëmundjeve edhe për 150 vjet të tjera. Një francez i quajtur Louis Pasteur ishte i pari që vërtetoi lidhjen mes baktereve dhe infeksioneve. Kombinimi i demonstrimeve të fuqishme të Pasteurit edhe karakterit të tij të fort e bën një hero në Francë dhe një prej baballarëve të mjekësisë moderne. Mbi të gjitha, Pasteuri ishte shumë entuziast dhe kishte karakter të fort. Që në rinia i tregoj se kishte opinion të fort dhe ishte luftarak. Ajo që i irritonte edhe më shumë rivalët e tij ishte fakti se zakonisht Pasteuri kishte të drejtë. Pasteur zbuloi se infeksione specifike shkaktohen nga baktere specifike, dhe këto baktere janë kudo rreth nesh. Ato nuk shkaktojnë vetëm sëmundje, por mund të prishin mishin, qumshtin edhe verën.
Pasteri zbuloi se mund t'i vriste këto baktere me anë të nxehtësis. Për kontributin e ti t'i jashtëzakonshëm, francezët i dhanë atij titullin më të lartë në vend, Legionin e Nderit. Ai nuk ishte transformuar vetëm mjekësinë, po kishte përmirësuar gjërat që francezët donin më shumë, verën dhe ushqimin. Sot që të gjithë e kuptojnë se mikrobet shkaktojnë sëmundje. Duke rritur standardet e higjienës publike, ne kemi zvogëluar rrezikun e infeksioneve të rrezikshme. Por vetëm 150 vjet më parë ato standarde ishin shumë të ulta. Rrugët e Londrës ishin të mbuluara nga pislëqet. Kushte të tilla bëjnë që të shpërthej kolera, një sëmundje vrasëse që transportohet nga uji i pishëm i përzier me ujrat e zeza. Kolera sulmon në rrugët gastrointestinale, duke shkaktuar diarre dhe humbje lëngje shtrupore. Vdekja vjen si pasojë dehidratimit dhe tronditjes. Një kirurg londinez që quhej John Snow ishte i pari që zbuloi lidhjen mes kolerës dhe furnizimit me ujë. Pas një shpërthimi masiv të kolerës, ai zbuloi se burimi i sëmundjes ishte një pompe vetme infektuar në rrugën Broad në Londër. Zgjidhja e Snowt ishte efikase dhe shumë e thjeshtë. Ai i hoqi dorezën pompës dhe epidemia u zhduk. Anglezët mirënjohës e vlerësuan John Snowën me mënyrën e tyre më të mirë. I vunë emrin e tij një pabi. Kolera është një prej sëmundjeve më të frikshme që ka parë njerëzimi. Fatmirësisht sot kemi ilaçe që e kurojnë këtë sëmundje. Kam parë pacientë që vinë në spital pa puls, pa tension dhe në gjendje të fikti. Por 2 orë më vonë ishte ulur, duke pyetur për të afërmit dhe duke kërkuar ujë. Kjo quhet sindroma Lazarus, është shumë dramatike. Por kolera nuk është të zhdukur. Në çdo moment diku në botë 250.000 njerëz humuren me kolerë. Por këto nuk do të ishin asgjë, po të mos kishim mësuar leksionet e pompës në rrugën Broad në Londër, që në fakt ishte shumë i vlefshëm. Zbulimi i Snowt solli përparime shumë të mëdha në fushën e shëndetit publik. Shumë shpejt, të gjitha qytetet e botës e kuptuan se një sistem i mirë kanalizimesh do t'i mbante larg bakteret vrasëse. Ironikisht, fitoria më e madhe e njerëzimit ndaj baktereve erdhi pasi ekspozuan veten me dashje ndaj tyre. Kjo fitore erdhi në betejën kundër një prej infeksioneve më të përhapura në botë, lis. Lia nuk ishte diçka e bukur. Dikur ajo vriste 1 në 10 njerëz. Kam qenë në situata ku më është dashur të kujdesem për njerëzit që vinin të smur. Nuk kisha luksin të largohesha duke thënë se nuk mund të qëndroja pranë diçkaje aq të tmerrshme. Viktimat e lis shfaqin ethe shumë të forta dhe fluska në të gjithë trupin. Nëse mbjetonin, do të kishin shenjat e atyre fluskave në trup që nuk ishin të vogla. Zbulimi vendimtar u bë nga një doktor fshatin Angli që quhej Edward Jenner. A i kishte dëgjuar se nuk mund të infektoheshe me linë e dhëmbëve nëse nuk ishe sëmur një herë me një infekcion më të lehtë, që quhej lia e lopëve. I vetmi vend ku mund të sëmureshe me linë e lopëve ishte në stallë, kështu që Jenneri u drejtua për atje. Por lia e dhëmbëve nuk depërtoi dot kur tek punonjësit e stallave. Çfarë është kjo? Lia e lopëve e mbajti duart Sarës në ndritën e hënës. Një romans fshati edhe një zbulim shkencor që do të trondisë botën. Për të ndaluar linë e dhëmbëve, Jenneri i infektoi njerëzit me linë e lopëve. Për një farë kohe, kjo ide dukej si diçka tjetër që mund të gjeje në stall. Të vetmit që u interesuan në fillim ishin piktorët. Por kjo metodë, vrit ose kuro, që ndryshe quhej vaksinim, funksionoi vërtet. Sëmundja që dikur vriste miliona njerëz, tashmë është e zhdukur. Pas rasteve të fundit të kësaj sëmundje në botë, u shfaq një ndjesie madhe kënaqësie. Kjo u pasua me deklarimin e zhdukjes së kësaj sëmundje. Patëm ndjesinë se bota vërtet arriti diçka. Bakteret e fundit të lis mbahen në institute profesionale, ku shumë shpejt mendohet të shkatrohen. Këto viruse janë që të gjithë të ndjeshëm ndaj temperaturës, kështu që do t'i fusim në një enë dhe do t'i gatuajmë. Poliomeliti është sëmundja tjetër e radhës në linjën e zjarrit. Epidemitë si ato që shpërthyen në mesin e shekullit të 20, tani janë një kujtim i së kaluarës.
Fal vaksinave, miliona jetë shpëtohen çdo vit. Tani kemi në shënjestër edhe murtajin e kohëve moderne. Bullnetarët po testojnë vaksinat e para kundër virusit HIV. Por edhe nëse funksionojnë, ata që janë të sëmurë duhet të presin kurën. Nëse nuk shpiket diçka tjetër, unë jam në fund të shinave. Situata ime është të si t'jesh në një tren, ndërsa punëtorët ndërtojnë shina para teje. Nëse u thonë shumë shpejt, do të të mbarojnë shinat. Opsionet e Michaelit po ngushtohen, por gjithsesi, dikur nuk ishte kur për asnjë infeksion, përfshirë edhe atë që vret miliona njerëz çdo vit. Infeksioni i parë që u kurua ishte sifilizi, por ajo kur kërkoi shumë kohë për t'u shpikur. Një prej gjërave interesante të sifilizit ishte se ai shkatroi besueshmërinë e profesionit mjekësor, sepse të gjithë shkonin tek mashtruesit apo sharlatanët. Çdo mashtrues që pretendonte se kishte një kur më pak të dhimbshme apo më të sigurt se mjekët, do të grumbullonte shumë klient, megjithse ato klient do t'i shihte vetëm një herë. Për shekuj me radhë, e vetmja kur efikase kundër sifilizit ishte mërkuri. Patkesisht, mërkuri ishte një helm vdekjeprurës, që mund të vrasë njeriun bashkë me sëmundjen. Mendoj se duhet ketë pasur mira vdekje nga efektet anësore, por duhet ketë pasur me qindra mira nga sifilizi. Që mund të bënin njerëzit? Mërkuri përdore i ende deri në vitin 1905, kur shkencëtarët identifikuan më në fund organizmin e sifilizit. 5 vjetë më vonë, në vitin 1910, Paul Ehrlich, në eksperimentin e tij të 606, arriti të prodhonte salversanin që tani ne e quajmë arsfenamin. Kur ky ilaç injektohet në trup, vret mikrobet e sifilizit. Kjo ishte kura e parë specifike për një infeksion specifik. Plumbi i parë magjik. 18 vjet më vonë, Alexander Fleming zbuloi diçka edhe më të mirë. Një automatik magjik që vriste një sër mikrobesh. Dhe kjo ndodhi aksidentalisht. Flemingu nuk ishte një shkencëtar i pastër. Një ditë ai vuri re se myku i rritur në një provet kishte vrarë të gjitha bakteret rreth saj. Ky myk ishte penicilina. Flemingu publikoi zbulimin e tij dhe më pas vazhdoi me punë të tjera. Fatmirësisht për të gjithë ne, puna e tij u rizbulua në vitin 1938 dhe prej saj doli ilaçi magjik penicilina. Për mes prodhimit të mas, Amerika arrit gjithnjaj më shumë prodhimin e penicilinës, ilaçi i ri që thuaj se siguron kura magjike. E padëmshme për njerëzit, por vdekjeprurëse për një sër mikrobesh, penicilina ishte e para nga një radhe madhe antibiotikësh të fuqishëm. Në vitet 1980, u duk se betejë kundër infeksioneve mund kishte marrë fund. Por atëherë diçka e papritur ndodhi. Bakteret nisën kundër sulmin. Rezistenca ndaj antibiotikëve është një problem madhor dhe një problem që duket se po përkeqësohet. Jemi përballur me situata ku për disa baktere nuk kemi alternativa terapeutike. Dhe kjo është shumë shqetësuese për botën e shekullit të 21. Kur antibiotikët mos kenë më efekt, doktorët duhet të përdorin masa të dëshpëruara për të luftuar kundër superbaktereve të reja. Zoti Browning, tani do t'ju tregoj se çfarë do të përdorim. Mendova se do të ishin më të mëdha. Do të jenë më të mëdha kur t'i heqim. Pasi të jenë ushqyer mirë. Përdorimi masiv i antibiotikëve, jo vetëm në këtë vend, por në të gjithë botën, ka rezultuar në baktere që i rezistojnë kurimit. Asnjë antibiotik nuk bën punë me to. Kemi zbuluar se na nevojiten mekanizma të tjerë për të hequr qafe inde të pista në majtë të plagës. Kjo është plaga ideale për ta. Ka shumë inde të vdekura që janë të përshtatshme për to, pasi han vetëm inde të vdekura dhe jo të gjalla. Kam provuar disa lloj antibiotikësh dhe nuk treguan asnjë përmirësim. Kështu që menduam se mbase krimbat mund ta bëjnë këtë punë. Nuk janë si krimbat e zakonshëm të rrugëve. Superbaktere apo jo,
është lehtë të shohësh pse shumë prej nesh mund t'i rezistojnë terapisë së krimbave. Mendoj se është çështje kohe. Mendoj se me kalimin e kohës, gjithnjë dhe më shumë njerëz do të shohin përparimin edhe do të kuptojnë se është një teknikë vërtet e suksesshme. Atëherë do të vendosin ta përdorin. Në fakt, krimbat janë përdorur që në kohët e lashta për të pastruar plagët. Dhe ky është një tjetër leksion nga e shkuara. Antibiotikët na premtuan një epokë të artë. Por ashtu si shumë qytetërime të tjera para nesh, ne shkatëruam pasurinë tonë. E përdorim ilaçin shumë shpesh dhe në vende të gabuara. Tani bakteret po zhvillojnë në rezistencë dhe sëmundjet infektive që mendonim se i kishim hequr qafe, po kthehen për t'u hakmarr. Përfshir edhe një prej armiqve tanë më të vjetër, tuberkulozin. Ne dim se tuberkulozi ka një histori shumë të vjetër. Kemi gjetur skeletin e një gruaje me tuberkuloz të shtyllës kurrizore, prandaj e dim se është shumë i vjetër. Skeleti që gjetëm ishte i vitit 3000 para Krishtit, mbase edhe më i vjetër. Kur tuberkulozi sulmon të nyet limfatike quaj skrofula, ose djalli i mbretit. Atëre besoj se mbretrit kishin fuqin të shëronin duke të prekur me dorë. Me gjitha të në shumicën e rasteve, as që bëj fjalë për kur. Zakonisht, tuberkulozi prek mushkrit, duke bërë vrima në to dhe duke i shkatruar. Por ai mund të prek çdo organ, mund të shkaktoj meningjit, mund të shkaktoj sëmundje kockash. Bungaçi i Notre Dame-it kishte tuberkuloz të shtyllës kurrizore. Tuberkulozi po kthehet sërish, sidomos në qytetet e mëdha, ku shumë pacient nuk respektojnë të gjithë procedurën e gjatë të kurimit që duhet për të shpëtuar. Nga të gjithë pacientët që do të shoh sot, 80% e tyre janë të droguar ose të alkoolizuar. Jo shumë njerëz do ta kishin zili punën e Rebekës. Ajo punon për një program që quhet DOTS, ose terapie e vëzhgimit të drejtë për drejtë. Ajo sigurohet që pacientët me tuberkuloz të marrin ilaçet. Në Shtetet e Bashkuara, niveli i infektimit me tuberkuloz nisi të binte që në vitin 1953, kur nisi dhe regjistrimi i rasteve. Numri i infektimeve ishte zero në mes të viteve 80, por nisi të shfaqej sërish në fund të viteve 80. Numri u rrit me 20% të triturit dhe 35% të fëmijët. Para se të merja vesh se çfarë sëmundje kisha, ndihesha i dobët dhe i plogësht. Pastaj mjekët zbuluan se kisha tuberkuloz. Miliard njerëz, 1/3 e popullsisë në botë, është e infektuar me bakterin e tuberkulozit. Dhe 3 milion prej tyre vdesin çdo vit. Arsenal ynë i kufizuar i ilaçeve duhet të përdoret me kujdes. Rebeka është një pjesë jetësore e këtij ekuacioni. Sendin e njoh mjaft mirë. Ajo është prostitutë dhe shpesh fle në park. Kur e takova dje ishte keq, por nuk pranon të pi ilaçet nëse gjyshja nuk i e para për të bler kokainë apo heroinë. Nuk i pi ilaçet e mia. Tani që Sandy s'është në shtëpi, i di qoshet e rrugëve ku punon zakonisht. Kështu që do të bëj një xhiro me shpresën që ta gjej atje. Shpresoj që të mos ketë gjetur ende ndonjë klient. Sandy. Ajo do të bëj çka për të bërë me këtë tipin dhe pastaj do të drogohet. Unë do të kthehem më vonë, do ta gjej dhe do t'i jap ilaçet. Kjo është rutina ime me Sendin, por kam e mira si ajo. Në rastin e diabetit, nëse nuk merr ilaçet, do të vdesësh dhe kaq. Por me tuberkulozin është një problem i shoqërisë, pasi pacientët nuk vdesin, por vazhdojnë të përhapin sëmundjen duke e bërë këtë rezistente dhe të pamundur për të kuruar. Rebeka po shkon te një tjetër pacient që po e përfundon terapinë. Sot mund të jetë dita jote me fat. Jo, është dita ime me fat sepse është dita e fundit e ilaçeve. Ajo nuk do të heq dorë. Dua të mbaroj. Ajo është një person tek i cili mund të kesh besim se do të pi ilaçet, megjithse është shumë lafazana. Nuk ka më mirë se unë. Unë kam parë më mirë.
Është paradoks dhe absurditet që një sëmundje e parandalueshme dhe e kurueshme të jetë ende vrasësi më i madh i infeksioneve në botë. Është një turp i madh që dikush të vdes në një vend të industrializuar apo në zhvillim nga një sëmundje totalisht e kurueshme. Por një turp ende më i madh për mjekësinë. Është fakti që epidemia më e madhe e njerëzimit sulmoi në shekullin e 20 dhe ajo mund të na zhduk nga faqja e dheut në pak javë. Në kohët moderne kemi mësuar shumë se si funksionojnë infeksionet, por ende nuk kemi një kur për virusin HIV. Michael Parmenteri e di se është me fat që jeton ende. Unë bjetova, por shumë njerëz të tjerë nuk je kanë dalë. Jam i lumtur që kam bjetuar, por një pjesë e imja pyet. Pse unë? Çfarë kam bërë që ta meritoj këtë? Gjithashtu mendoj se nuk besoj të ketë shumë njerëz që kanë kaluar atë që kam kaluar unë dhe ndonjëherë ndihemi i izoluar. Por sëmundja që ka izoluar Michaelin nuk është më e keqja që kemi parë së fundmi. Në fundin e luftës së parë botërore, trupat amerikane u gjendën në luftë me një sëmundje që do të merrte më shumë jetë se ajo luftë, apo çdo luftë tjetër. Sëmundja u njohë si gripi spanjoll. Fantazmat e viktimave të tij ende përndjekin korridoret e qendrës për kontrollin e sëmundjeve, shtabi i përgjithshëm nga ku luftohen sëmundjet e sotme. Pandemia moderne që na ka shqetësuar më shumë këto ditë është gripi. Duhet të kuptojmë se pandemia më vdekeprurëse në botë nuk ka qenë murtaja apo lija në mesjet dhe në vitet 1700, por ishte gripi në fillim të shekullit të 20. Rreth 20 milion njerëz vdiqën për pak muaj në të gjithë botën. Kohët e fundit kemi patur sinjalizime se mundësia që të ndodhë sërish është e pranishme. Shembulli më i sakt për këtë është gripi i shpendëve në Hong Kong në vitin 1977. Gripi i shpendëve në Hong Kong u përhap nga pulat dhe ishte vdekjeprurës. Por ditë të tëra mjekët në botë mbajtën frymën duke pritur nëse sëmundja do të përhapej. Autoritetet shfarosën 1.500.000 më pula dhe ndaluan sëmundjen që në fillim. Duhet të jemi mirënjohës. Udhëtimi modern i dha mundësinë gripit që të shndrojë në një pandemi që bota nuk e kishte parë kurrë. Kjo sëmundje mund të lëvizë me një shpejtësi që nuk mund ta kishte pasur kurrë në vitet 1918-1919. Mund ta marrësh në Hong Kong dhe një ditë më vonë të jesh në New York. Shpejtësia e udhëtimit nuk është problemi vetëm. Stili ynë modern i jetës na ekspozon gjatë gjithë kohës ndaj sëmundjeve të reja. Gjatë 30 viteve të fundit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë verifikuar 30 infeksione dhe sëmundje të reja që nuk i kemi pasur më parë. Qendra për kontrollin e sëmundjeve në Atlanta është vija e parë mbrojtjes kundër epidemive të reja. Brenda këtyre mureve ndodhen disa nga organizmat më të rrezikshëm në planet. Nuk është vendi ku shkon të shohësh vjedhurazi se çfarë ka fshehur kolegu yt në dollap. Nga këtu, shkencëtarët vrojtojnë me kujdes disa nga bakteret më vdekjeprurëse në botë. Ne priremi të na interesojnë gjërat që mund të jenë të frikshme. Njeriu tenton të shkojë pranë gjarprit dhe të shohë se çfarë është, por jo shumë afër dhe largohet kur sheh se gjarpri po i afrohet. Mendoj se funksionon njësoj me organizmat biologjik. Mikrobet vrasëse ruhen në siguri të plotë. Nëse do dilnin nga aty, rezultatet do të ishin katastrofike. Nivelet e shqetësimit ose sigurisë vinë në rritje nga 1 deri në 4. Niveli 4 i sigurisë përdoret në rastet kur dikush infektohet aksidentalisht, ndërsa punon me një prej organizmave për të cilët nuk kemi kurrë dhe as mënyrë për ta ndaluar. Kur bie telefoni ke shumë emocione.
Është emocionuese, por edhe e trishtueshme, sepse e di që ka njerëz në telash. Atëherë nis të mendosh se çfarë do të bësh gjatë tre javëve të ardhshme. Qendra për kontrollin e sëmundjeve duhet të identifikojë dhe të përballet me një listë në rritje kërcënime shtreja. Virusi Marburg, virusi Hanta, Ebola. Nuk e kishim idenë se çfarë ishte. Kishim diskutuar se çfarë mund të ishte, por askush nuk ngriti dorën për të thënë se ishte një nga viruset që ato studionin. Studimi s'është i imi, duhet jeti dikujt tjetër, pra të mos dish gjë është pjesa më e frikshme. Një tjetër pjesë e frikshme e qendrës së kontrollit të sëmundjeve është të ruajnë vendin nga baktere që mund të përdoren si armë të shkatërimit në masë. Ne konsiderojmë luftën moderne si çështje të teknologjisë së lartë, shpërthime të mëdha për të fituar shumë para. Por nuk ka asgjë më vdekje prurëse se bakteri gabuar në vendin e duhur, por në kohën e gabuar. Prandaj bakteret e fundit të listës dhënëve mbahen të mbyllura. Nëse dalin, do të kishim një katastrofë. Do të ishte një soj si të ndiznje një shkrepse në një magazin me fuqi nafte. Do të kishim një shpërthim të madh infeksionesh, vetëm nga infektimi i një apo dy njerëzve. Lufta biologjike nuk është diçka e re. Në vitin 1346, një ushtri tartare braktisi rrethimin e qytetit Kafa, ku shpërtheu murtaja me sushtarve. Ata hodhën kufomat matan mureve dhe murtaja vrau me miliona. Ky është rasti më i madh në histori i dëmeve anësore. Bakteret nuk janë më askënd. Nuk mendoj se këto viruse janë armiku. Ato janë aty dhe s'duan t'ja din për asgjë. Thjesht duan të mbijetojnë dhe kalojnë nga njëri brejtës në tjetrin, nga mushkonjat e zogjt e kështu me radhë. Unë përpiqem të gjej mënyra për t'i evituar. Ashtu si kemi globalizuar shumë nga ekonomit tona, kemi globalizuar dhe mikrobet. Nëse virusi doli nga Afrika, nuk e bëri përmes një mushkonje, por me një avion pasagjerësh. Apo jo? Po pra. Megjithse e dëshirojmë, ne nuk do të jemi kurrë në gjendje ta fitojmë luftën kundër infeksioneve. Më e mira që mund të shpresojmë është të fitojmë betejat lokale. Të injorosh kërcënimin konstant të infeksioneve do të ishte njësoj si të përpiqesh të injoroje forcën e rëndesës. Por ashtu siç sfiduam gravitetin duke mësuar të fluturojmë, kemi refuzuar të dorëzohemi infeksioneve. Në këtë kënd vështrim jemi të gjithë si Michael Parmenteri. Unë kam pasur shumë gjëra për të bërë në jetën time. Kam pasur qëllime që jam përpjekur t'i realizoj. Është njësoj si thua se nuk mund sëmurem, sepse kam shumë për të bërë. Jo shumë kohë më parë, nuk ishim kur për infeksione serioze. Sa më shumë që kërkojmë, aq më shumë gjejmë. Por zgjidhjet nuk janë të lehta. Ndonjëherë duhet të rrezikojmë me atë që kemi. Të jetojmë apo të vdesim, të vrasim apo të kurojmë. Mendoja se vdekja ishte shumë pranë. Nuk bëja plane afatgjata. Tani po planifikoj projekte të mëdha që duan shumë kohë. Mendoj se do të jem këtu për t'i realizuar, kështu që ardhmja ime është zgjatur gjithnjë dhe më shumë. My future has become longer and longer.